Tirana po thith gjithnjë e më shumë investime nga kompani gjermane. Gjatë një takimi me ish eurodeputetin Njëherazi dhe raportuesin për Shqipërinë Knut Fleckenstein, kryebashkiaku Erjon Velia i tha se rritja e investimeve ndikon në rritjen e punësimit. Besoj që Tirana mund të marrë shumë shembuj nga qytetet ndryshme gjermane, qoftë nga Hamburgu apo nga qytetet tjera të cilat po bëjnë sot inovacione të jashtëzakonshme. Jam sot shumë i lumtur që kompani gjermane kanë zgjedhur Tiranën për të bazuar të ardhmen e tyre të kodimit duke punësuar djemtë dhe vajzat tona që vijnë nga teknologjia e informacionit. Velia vlersoi ish eurodeputetin për lobimin për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Jam shumë i lumtur që ai ishte me ne për të avancuar kauzat progresiste, ato ku ne besojmë, për një shoqëri më të mirë, për punësimin e të rinjve, edhe në emër të gjithë të qytetarëve tan. E falenderova me zemër për gjithë kontributin që ka dhënë për ta shtyrë edhe për të lobuar që Shqipëria të bëhet një vend i denjë për Bashkimin Evropian. I rikthyer pas disa muajsh në Tiranë, ish eurodeputeti Fleckenstein tha se Tirana po zhvillohet gjithnjë e më shumë.